Live from Tirana. Live from Tirana. Unë jam në studio me psikologen Lorela Garuli dhe jemi duke folur për hiperprindërimin. Lorela, kur kujdesi i tepërt i prindërve kthehet në një problem serioz? Kthehet në një problem serioz kur fëmia trajtohet si lule mos më prek, më thonë za kjo, dhe kur nuk lihet të përballet, po themi, me dështimet, me vështirësit, me gabimet, me pasojat e tyre. Pra fëmijës mundësisht i hiqet çdo vështirësi nga rruga, që ta ketë shumë të lehtë rritjen në raportin me tjerët, angazhimet, përgjegjësitë. Për shembull, fëmia mund të ketë një problem në shkollë dhe nuk lihet asnjëherë të përballet vetëm atë, po shkon prindi që flet me mësuesen, me klasën, me prindin e fëmijës tjetër me cilin kë kishte probleme, drejtoreshën e tjerë e tjerë, dhe një kalvar shumë i gjatë, në mënyrë që fëmijës mos t'i hyjë gjem në këmbë, nëse mund ta themi në një gjuhë të thjeshtë. Pra, është kujdesi i tepërt, mund të jetë dhe kontrolli i tepërt, por fëmia rritet në mënyrë psikologjikisht artificiale, do thoja, në një bubble, në një flusk sapuni, ku nuk lejohet domethënë të përballet vet. Psikologjikisht ne gabimet i konsiderojmë mundësi për të rritur, domethënë jo të lidhim me fajin, po i lidhim me përgjegjësinë. Domethënë një edukim i mirë, një prindërim i shëndetshëm ka një sens masë dhe ekuilibra midis, po themi, dashurisë që jepet dhe autoritetit. Pra fëmia që rritet idealisht i shëndetshëm dhe të jetë përgjegjës për veten, domethënë prindrit të cilët janë hiperprindër, po themi, harrojnë që në fakt fëmia duhet edukuar dhe rritur që të dalë vetë në jetë, pra që të jetë i zoti. Hiperprindërimi nuk krijon fëmijë të zot, krijon fëmijë të varur, krijon fëmijë të cilët edhe kur rriten presin nga tjerët, që janë të paaftë emocionalisht, që nuk dinë të menaxhojnë emocionet e tyre, sepse nuk i është thënë kurrë, jo, nuk janë refuzuar kurrë. I kanë gjetur gjërat gati, kështu që në këtë pikë bëhen të paaftë dhe të papërgatitur për jetën. Kjo është kostoja kryesore. A është një efekt kur shohim fëmijë të rritur tani më mbi të 30-ta që vazhdojnë ende të jetojnë me prindrit? Mund të jetë një nga rastet. Kjo në Shqipëri mund të jetë pak kulturore, mund të jetë një lloj dembelizmi, është e vërtet. Po patjetër që për sa kohë fëmia, pra ky personi 30 vjeçar, sa kushte mund të ketë më të lehta tek prindrit, dhe vazhdon në zgjedh të rrinë atë zonën e rehatisë, zonën e komfortit, dhe nuk del për te i saj. Po mendoja diçka tjetër. Dëgjoj shpesh prindrit që thonë, kur unë kam qenë i ri apo e re, nuk më lanë të bëj këto, të provoj këto, kështu që unë tek fëmija im do ta lëj që të bëj çdo gjë. A është shenjë e hiperprindërimit kjo? A është okay apo jo? Nuk mendoj se është okay, sepse në një rast të tillë qartazi kemi të bëjmë me projektimet që prindi vetë si njeri, si fëmijë, pra pjesa e tij e parritur. Çfarë do thotë? Ti je prind, është rol, në kuptimin është rol social. Pra ne jemi individ dhe jeta na sjell role të ndryshme sociale, birë, motër, vëlla, partner, prind etj. Dhe në një rast të tillë kur prindi thotë që unë ato që s'munda të bëj vetë, do punoj që fëmia im t'i ketë kushtet dhe zhvillohet etj, mos të ketë hallet që pata unë. Okej, okay, kohët ndryshojnë, është shumë e mirë që fëmijët mbështeten, unë me këtu nuk po them që fëmijët nuk duhet të kenë suportin e prindit. Po në një rast të tillë, të kjo që ti the, është fiks fjala për një kompleks, po themi, apo një nevojë të papërmbushur të prindit që projektohet tek fëmijët, dhe ky i fundit, më thonë za kafatin dhe gjen gati. Domethënë në fakt kështu duket sikur prindi mos po bëj terapi tani, po duket sikur prindi po shëron veten e vet dhe po bën me fëmijën ato që do donin që prindrit e tij të kishin bërë me të, në një kohë që nuk është e shëndetshme. Dhe në këtë rast kam përshtypjen unë që prindrit nuk e kuptojnë që fëmia vërtet vjen nga dy prindër, por është një unë më vete, pra nuk është më ti, është dikush tjetër. Po, kjo shumë duket si e thjesht, po shumë prindër gjatë prindrimit të tyre nuk e bëjnë këtë diferencen, dhe duket sikur dhe psikologjikisht fëmija është një zgjatim psikik i tyre, që do të thotë që nuk e presin kur, në thonjë za kordonin umbilikal psikologjik, që në fakt, për një rritje të shëndetshme, e gjetë dhe në literaturë, e thonë gjithë studiuesit, po themi, e mënyrës se si funksionon njeriu, që një moshë caktuar duhet bërë divorci nga prindit. Pra, pikrisht kjo, që ta shikosh prindin si individ dhe ai të shikojë ty po kështu, pra pa qenë të varur, sepse hiperprindërimi, për të mos dalë shumë nga tema, krijon dhe varësi. Patjetër që krijon varësi, domethënë duke dhënë kujdes gjatë gjithë kohës, duke heqë gjithë vështirësitë nga jeta e fëmijës, patjetër që krijon varësi. A ka një arsye që një prind cilët kështu në këtë formë?
Besoj se ka disa arsye. Në radh parë është kjo që ne po thonim më herët, pra nevojat e veta të papërmbushura, pra kur ai vet ka qenë fëmijë, ka pasur ca vështirësi dhe tani nga ankthi i madh nuk do donte që fëmia e vet të kishte. Tjetra vjen nga ankthi. Do të thonë përgjithsisht janë forma ankthi që shpërfaqen në mënyra të ndryshme përgjatë edukimit. Është nevoja e prindit për kontroll. Për shembull, një nga llojet e hiperprindërimit është prindi helikopter, ne do t'i përmendim. Do t'i përmendim pas. Janë shumë interesante. Shumë bukur. Një nga llojet më tipike është hiperprindërimi helikopter, pra është siç është ai helikopteri që survejon një zonë të caktuar dhe monitoron, ashtu është dhe ky lloj hiperprindi dhe kjo në fakt më shumë se sa me kujdesin lidhet me kontrollin. Domethënë prindi i tregon fëmijës çat haj, çat veshi, kujdes vishu se është ftoht, a hëngre. Do na thua ti që individi nuk ka stomakun e vet apo nuk arrin dalloj temperaturën e trupit vet, duhet t'i thot dikush që vishë trash se është ftoht. Një shembull për të thënë, kjo për shembull vjen nga kontrolli, nga nevoja shumë e madhe e prindit për të pasur gjërat nën kontroll, për t'u bërë ashtu si mendon ai, ashtu si gjykon ai. Është një lloj imponimi. E di pse po qeshja, sepse ne kemi një shprehje, kam përshtypjen, është tipike e jona, a hunger book gjatë gjithë kohës. Çfarë do lloj moshë të ketë fëmia? Ke ngrënë book që bën prindi nga ana tjetër. Qartë, flet shumë në fakt, flet për merakun, për stomakun, nuk shkon më lart meraku për fat keq. Mirë, meqense i përmendë tipin e parë, vazhdojmë me tipet dhe pastaj do merremi pak me efektet që lën tek fëmijët. Prindi helikopter ti e shpjegove. Pastruesi i dëborës, çfarë është? Pastruesi i dëborës, emrat janë simbolik, prandaj janë edhe çik shumë që shkaktojnë qeshura. Pastruesi i dëborës është ai që ashtu siç bor pastrusja heq borën nga rruga dhe lëron rrugën. Ashtu dhe ky tip hiperprindi, po e quaj kështu, heq të gjitha vështirësitë nga jeta e fëmijës. Domethënë sigurohet që fëmia të duke nisur nga këto nevojat fizike, domethënë ti gjej gjërat gati, po që të mos ketë vështirësi dhe të mos ti duhet të përballet me pengesa në rrugën e tij dhe shkakton atë që thashëve më herët që e bën të paaft për të negociuar edhe për të zgjidhur vet gjërat e veta. Prindrit që quhen tigra. Prindrit tigra, pak më agresiv termi, kështu që nën kupton, ngjan pak me prindin helikopter. Atë dy janë llojet e përgjithshme të hiperprindit, e para ata që ushtrojnë kontroll, që bën pjesë prindi helikopter edhe tigër, siç tha më herët, dhe të tjerët që kanë kujdes të tepërt. Tigri, hiperprindin, thonjza tigër, është ai që ka pritshmëri, po është pak agresiv në kuptimin, ka pritshmëri shumë irrealiste ndaj fëmijës edhe kërkon gjithmonë më shumë nga ai. Janë këta prindrit që thonë more nënd, se çka ke që smer 10, çka të mungon ty të mos marrësh 10. Kuptova. Domethënë po çuni filani, çka mori? Gjithmonë bëjnë krahasime dhe janë të pak natyrshëm, janë perfeksionist. Ky është problem shumë i madh, dhe perfeksionizmi që nuk ekziston për fat keq. Absolutisht. Po kjo është një sugjerim, një vërejtje do të thashë shumë e rëndësishme, nuk ka prindër perfekt, nuk ka fëmijë perfekt, nuk ka njerëz perfekt. Fëmia do humbasë, do rrezohet, do dështoj dhe është okay ta bëj këtë gjë. Dhe jeta prandaj është e bukur, se ndryshe do të kishte dobësim. Dhe vazhdon. Edhe me gabim. Prindi që quhet agent. Prindi agent është ai që është një lloj sekretari, një lloj asistenti i fëmijës që i dedikon jetën e tij, po themi fëmijës. Ka një ndarje gjinore në këtu, përgjithsisht janë nënat që i bëjnë këto role, ka rase që i bëjnë baballarët, varet nga rrethana. Do të pyesja pak edhe për këtë se kush është më shumë. Në forma të ndryshme janë të gjithë. Për shembull, prindër tigra apo helikopter shpeshherë janë baballarët, ëh, si rrjedhin dhe autoritetit që ushtrojnë. Por mund të jenë dhe nënat, patjetër. Janë të dyja gjinë, nuk përjashtohet, nuk ka një ndarje gjinore, sepse kjo nuk lidhet shumë me rolin mësor apo atëror, sesa lidhet pak me personin, pra me prindin, me personalitetin e prindit i cili ushtron këtë lloj, po themi, kujdesi meraku të tepërt. Prindi agent është ai i cili rregullon oraret e fëmijës, e merr këtu, mban shënim, sistemon këtë gjë, domethënë është një lloj asistenti, po themi, që i zgjidh gjitha çështjet e hall dhe fëmia nuk mendon as për oraret e veta, as të vëri zilen mëngjes, se e di që do e zgjojnë, do e çojnë, do e bëjnë gati, etj etj. Jemi tek prindi bodyguard. Që duket që nga ti jep diçka. Po, prindi bodyguard është pak më i fortë. Po, duket se ata prindojnë me muskuj. Me muskuj qoftë fizik, qoftë psikologjik. Po, pra, e kisha psikologjikisht në këtë rast. Prindi bodyguard tipikisht, për ta bërë pak më praktike, është ai që po të ngacmoj njërin, thuj mu se e zgjidhun.
Hajde këtu se. Po, ke mamin, ke babin, do me thënë, si ajo klisheja, që babi merre babin të tipit fmit, do me thënë, shumë, shumë të vejgjel. Kur fëmia ka një konflikt, nuk po dalë ke konfliktet fizike, por çfarë do lloj konflikti apo mos marrveshje në kontekstet e veta, fëmia të lihet jashtë, pra mos u merr ti se merre mund ta zgjidhun. Dhe ka rrezikun që shpeshherë fëmia mbrohet dhe i jepet të drejtë dhe kur nuk ka të drejtë. E kjo është shumë e rrezikshme psikologjikisht, sepse pastaj do kemi një tritur me tendenca, po themi, egocentrike, narciziste, që pretendon, po themi, benefite, avantazhe apo adhurime edhe kur nuk i takojnë, dhe të pa aftë për të u marrë me zemrimin apo me frustrimin, me ndjenjën e padrejtësisë. Kështu që prindi bodyguard, pra, siç e thotë vetë fjala, është një truproj psikologjike që zgjidh konfliktet e fëmijës. Dhe e fundit fare është prindi, kemi kohë edhe për pak, maxhordom. Prindi maxhordom ngjan me prindin agent, është ai i cili e ndihmon fëmijën dhe në detajet të jetës së përditshme, është prapë një lloj asistenti i fëmijës, duke mos e lënë as të lodhet, as të mësoj që dhe shprehi të vetë kujdesit të jetës së përditshme. Pastaj kemi për shembull burra 30 ose edhe më 30 e ca vjeçar, të cilët nuk dinë të kujdesen për veten, nuk dinë të vishën simbolikisht apo as të hekurosin e gjëra të tilla. Mirë, ne do të vazhdojmë edhe më pas edhe për efektet që lë tek fëmijët hiperprindërimi, por kemi një shkoputje të vogël, kemi miq.